prallat, mesazhet i kanë brenda. Duket sikur nuk kanë ndikim, por në fakt japin modele sjellje prallat, si në sjelljet që kanë individë me njëri tjetrin, por edhe në qasin që ne kemi pitja e princit të kaltër, ka një lloj nocioni që një individ i cili është një hirushe, le të themi, në jetën e përditshme, bën një punë të zakonshme, në një moment që jepet mundësia për të fituar të ardhurat vet ose duke i fituar nga dikush tjetër, pse jo, mund të jetë pak më i vulnerabël, le të themi, se jo të gjithë njerëzit do ta bëjnë këtë gjë. Kështu që do ta lidha pak me kulturën shqiptare, në fakt sepse ne po të shikojmë edhe statistikat. Pjesa më e madhe e shqiptarëve kanë punuar ose punojnë në administratë publike, e cila gjerësisht është analizuar që individi nuk është se punon 8 orë të ditës në formë intensive, pa ofenduar individet që punojnë në administratë, absolutisht. Thjesht është mekanizëm më pak aktiv se sa ai në biznesin privat. Kështu që duke e marr pak edhe kjo edhe këtë element kulturor, edhe tendencën, edhe mungesat që ne kemi pasur nga të ardhurat në përpara viteve 90, atë mbikompensimin që na është dashur ndoshta prindrit të cilët na kanë treguar gjithmonë që duhet të konsumosh pak më tepër ushqim, duhet të bësh këtë gjë etj etj, të shkollohesh, të fitosh. Pra kemi një lloj mangësie të cilën ne duam ta kompensojmë ditët e sotme. Edhe duke e lidhur dhe mungesën e informimit. Dhe një karakter tjetër që ne mendoj si shqiptare kemi është presionin nga shoqëria për të pasuruar shpejt. Patjetër, kemi edhe tendencën të korruptohemi lehtësisht sepse pranojmë më lehtë të bëjmë një zgjidhje informale sesa të shkojmë sipas procedurave standard.